Këtë radhë shtektari ynë, i ftuar nga Federata e Zhytjes Nënujore Shqiptare, shkon për të eksploruar syrin e kaltër, stiksin e lashtë dhe batllat e Durrësit. Në këto të fundit për t'i dhënë përgjigje pyetjes, a janë batllat e Curilave në Durrës, rënoja të portit të Durrësit e lashtë, të përmbytur nga deti. Si është programi? Sot është programi njerë që do shkojmë, do vërdalozimi në për Saran, edhe në orën 11 dhe jemi të syrin e kaltër për të zhytë. Jemi të ku përgatit plashkat për të zhytë, me ta. Kjo është bomba, kjo është gjupi, dhe kjo është rogatoj. Dhe është gati. Igri Bustina, përveç se drejton zhytjen, është ai që regjistron me kamera në ujë. Kujdes. Bravo Ilir Mati. Ilir. Bukur. Mrekulli. Fantastike. Faleminderit Igri Bustinës. Bravo. Igro. Faleminderit. Papa. Kujdes. Yeah. Bravo. I uroj Igri Bustinës një zhvillim të mbar të këtij aktiviteti të mrekullueshëm në ujërat e kaltërta të Shqipërisë. Bravo. Në tet, në lum, e kudo. Këtu jemi në Durrës, jemi të qëndra e zhytjes e Denizit. Denizi është shefi i qëndrës zhytjes. Si është situatë dhe no? Gjëndja e detit është qëtë, nuk ka motë këthjedo. Denizi është antar i Federatës zhytjes? Po, Denizi është antar i Federatës zhytjes. Qëfar kualifikimi ka?
ka kualifikim... Apo më mirë ti thot vetë. Ti thot vetë, është dive master edhe guide. Që do të thot? Që guide është për turista, dhe dive master është për që është nivelli i parë i shkollës, për të dhënë licencimet e studentëve. Më i lartë? Po, jo më i lartë. I parë? I parë. Sa nivelli ka gjithsej? Ka tre nivelli, ka nivellin e parë, nivellin e dytë dhe nivellin e tretë. A, kuptova. Denis? Po? Sa vjeç je? 33. Çfarë shkolle ke bërë? Shkollën e mesme. Dhe? I formuar? Jam formuar në Itali si zhvitës profesionist. Po në mbarë. Edhe shkollën mesme e ke bërë në Itali? Në Itali. Sa vjetë ndë një atje? 20 vjetë. Vendoset kresh këtu? Për arsye... si da them me pak fjalë, kam pasionin për trashëgimin kulturore të Shqipërisë. Për zhytje në Nujore? Për zhytje në Nujore, që është pasioni im si që nga fëmija, mosha fëmirisë, dhe deri tani që kam marru trajnimet si zhytës profesionistë. Je nga Durrësi? Jam Durrësak me origjinë, dhe prindët jetojnë akoma, një fjalë edhe ata janë me origjinë nga Durrësi. Janë Itali apo këtu? Në Itali, aktualisht. Vetëm ke ardhur ti? Vetëm kam ardhur. Denis, lutem, duke punuar, mund të tregosh se çfarë po bën? Tani po bëjmë montimin e pajisjeve që bëhet fillimisht në tokë për arsye kontrolli, që mos kemi probleme me rrjedhje ajri apo probleme me aparatura që nuk janë me defekt. Pra kontrollohen fillim këtu në qendër, check control, edhe pastaj kur ndisemi duhet i kemi pajisjet gati për aktivitetin tonë zhytje skuba. Pashë misionin tuaj dhe për zbulimin e portit Vlorës dhe ju kontaktova për këtu në Durrës për të shikuar edhe këtu një valthyes që ekziston që nga koha e lashtë. Do më thënë, të shikojmë ato që nga the, ishte kjo që ti ke parë këtu dhe dëshmi tjera, kolona, gjëra tjera. Po, kolona dhe kjo është një pjesë që mund të jetë edhe fragment guror ose mund të jetë porti i dikurshëm. Kështu, valthyes. Me sa kuptoj unë, ajo që nga keftuar është, atje ku ti ke parë më përpara dëshmi të antikitetit, të shkojmë të verifikojmë nëse kjo skolierë këtu është skolierë natyrore, apo i ka bërë dora njeriu. Exakt. Qa të të marim e vete? Ju të marim pajisjet që na japi mundësit që ne të kryejmë aktivitet zhytje dhe të filmojmë objektet që ndodhen në ujë. Iglo, si kush mëria? Super. Mirë, e? Po. Shive dhe nise. Po të denis nova! Po lirë. Po. A je gati për aventurën në bëja? Po, ti parulla jonë ka qenë që fëmi, gjithmonë gati. Gjero, këtë gjytje ta kemi bërë surprizë për 50 vjetorin e gjytjes tënde të parë. Që e gjytë, për herë të parë e gjytë në Pasha Lejmane. Me tetor, këtë drejtë. Me tre tetor. Tani, shumë faleminderit. Kjo është surprizë. Tani do të surprizojmë akoma më tepër me gjërat që të shohim. Po vjen shumë mirë, Igli. Nuk ka gjë më të bukur. Se sa pasionit për bashkët për një
aktivitet sportiv. Pasioni përbazet për aktivitet sportiv, për bukurit natyrore, edhe për faunën, për detin, edhe për... Unë e rrët gjithat një, e shumë falim derit. Ok. Edhe ty dhe Denisit. Rapsh. Vëllir, këto kostumet janë si të teshme dhe? Me fund të rejtëm. Me kostumin tim po, se kisha një kostum teknik su. Atëherë ne përdornin kostumet dhe flotës. Flota atëherë ishe i pajisur me kostume IDA, që ishin kostumet gjeta, në rëndetëse. Shumë faleminderit për ftesën, shumë faleminderit edhe për surprizën e këndshme që më bëri. Tani të vëm vetë shikojmë atë që gjithmonë kemi dyshuar. Për këto batla që janë këtu në Durrës. Gjithmonë batla. A janë shkëmbej natyror apo janë gur të vendosur nga dora e njerëzit? Gjithsesi për të kuptuar nëse kjo barierë që është aty, është valthyesi i portit të vjetër të Durrësit, Epidamos, Dyra, Draç, Durrës, sot. Denis, tani si pas regullit, merret kapitenia e portit dhe lajmërohet për këtë dalje. Martin Boat. Jam me tre persona në bord edhe po dalim në Curida. Në Curida, po. Edhe do Denis Nova. Basi Denisi lajmëroi dhe mori leje për të dalë në det, ai mori drejtimin për në zonën ku do të zhytemi. Koha është e bukur, deti i qetë. Qa kemi në këtë shamatur këtu? Një mor, Roman, Kalas. Telsia? 10 metra. Pasi mjeti u vendos në Spirancë, zhytësit filluan të përgatitjen e të veshin pajisjet e zhytjes. Ato rikontrollohen me kujdes, si për sasinë e ajrit në bombula, ashtu edhe për gjithë elementet e sigurisë. Pari që lajmëron se po shkëputet nga mjeti dhe hidhet në det është igli. Ai ngrit dorën mbi kokë për të lajmëruar se çdo gjë është në rregull. Denisi jep kamerën e filmimit në ujë.
I dyti shkëputet dhe hidhet në ujë Denisi. Edhe ai lajmëron se futja në ujë është e rregull. Tani është rrava ime. Këto janë datllat. Duken si rënoja muresh paralel me buzëtetin e curilave. Këtu ndalem e vëre me kujtes. Batat janë plaka guri gjatësore me trashi 10-15 cm. Plakat janë të ndara nga njëra tjetra me një hapsirë të barabartë për gjatë gjatësisë së tyre. Bimët në nujore mbi batla janë të ulta. Ato nuk i mbulojnë tërsisht plakat e gurta. Këtu më lind dyshimi se këto plaka guri nuk janë rënoja muresh, por janë vazhdim i shtresave të shkëmbimve sedimentar të buzëtetit të kodrës e kalmit, kodra në veri të Durrësit. Sa më tepër ndjek plakat e gurta, aq më tepër bindem se këtu kemi të bëjmë me shtresa të shkëmbimeve sedimentar. Vini re. Kjo pamje e kësaj batle, pra e kësaj plake të gurt, nuk lë asnjë dyshim se nuk kemi të bëjmë me rënoja muresh të ndërtuara nga dora e njeriut, por me shtresat të shkëmbeve sedimentar, ende të padal nga deti dhe të shkatruar nga erozioni i valve në këtë buzdeti. Janë vazhdime të shtresave të shkëmbeve sedimentar të kodrave në veri të Durrësit, të dala nga deti për shkak të lëvizjes të kores së tokës këtu e 50 milion vjet më parë. E shuajta kur e shtjen time të lindur nga fëmijëria për batlat e curilave të Durrësit. Dielli po perëndon dhe është koha për të dalë nga uji dhe për të falenderuar miqtë e Federatës së Zhytjes për kënaqësinë që më dhanë. Sigurisht, në një tavolinë me një gotë birë përpara dhe shumë biseda për ndërtimin e planeve për aktivitete të tjera. Jam i bindur se asnjëherë nuk do të ndali kërkimi i mureve të Durrësit të fundosur në det, të ardhurat deri më sot sipas legjendës. Peshkatarët me qetjet rastësore në det të objekteve të lashta e ushqejnë për herë legjendën. Thank you.